ka të meta, ka lëshime, çdo kush nga ne ka mëkate veta, por duhet inkurajuar për pendim. Po Allahu fal, Allahu xhallahu ala mbulon, po atë që pendohet e kthehet tek Allahu te bareku teala, ai i cili domon don me qenë rrugën e mirë, çata Allahu e fal. E pa ai që jepet pas epsheve, ai që jepet pas kujtës, pas lakmis, pas padrejësive të shumta, e kështu me radhë, domon zhderson vlerën e namazit të adhurimeve, zhderson shëmtueshmërinë e mëkateve, i zhytur apo e zhytur mëkate të shumta, e në fund na fal Allahu azza xal, kjo është hajgare. Kjo nuk është fe. Feja është ndryshe. Feja është po ne mëkatojmë, kemi lëshimet tona, feja është përpjekje, feja është mund, feja është pendim, feja është kthim tek Allahu xhallahu ala, feja është frikë ndaj Allahu xhallahu ala, po është edhe shpresë në Allahun te bareku teala. Nuk ka fe, nuk ka islam veç frikë ndaj Zotit pa shpresë. Por as nuk ka fe veç shpresë pa tru frikë ndaj Allahut te bareku teala. Asu s'ka. Do të pas edhe frikën e shpresën, dyjat janë realisht krah balancues të besimtarit në udhëtimin e tij te Allahu te bareku teala. E çështu kënaqet pejgamberi sa, çështu kur të na nin, e çështu kur të na sheh, e çështu kur dëgjon, e kështu kur dëshmohet jo të kema si mi përpjekje mundu po. Kështu po apo, kështu po. Prandaj pejgamberi sa ka përmendur se ummeti i tij ka mu identifiku di gjykimit, po me çka ka mu identifiku? Me shejat të abdesit, me shejat namazit, me shejat të adhurimit, jo me shejat mëkatimit. Këtu e shejat dikuj tjetër. Prandaj wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allahu xhallahu ala ka më dhënë ty këtë që më keni kënaqur, po Allahu xhallahu ala ka më ta shpëtu umetin, Allahu ka më të bën ndërmjetësues për umetin, Allahu ka më ta kënaqë shpirtin e syrin që të shohësh që dominant nga banorët xhenetit umetit, por ta atyre që janë përpjekje, janë mundu, janë kthyer tek Allahu azza xhall, kanë dhënë mundin me pendim, me kuptim drejt, por ata që fenë kanë marrë tallje hajgare, të zhytur në epshe, e të zhytur në aventurat të lodhshme të dunjas, pa asnjë mund, pa asnjë lodhje, pa asnjë sinqeritet, pa asnjë përkushtim. E në fund, na fal Zoti xhallahu ala, kjo realisht është keq kuptim dhe keq interpretim dhe manipulim me argumente fjalëve të Allahut xhallahu ala dhe udhëzimet e pejgamberit alayhi salatu wasalam.